As ditëlindja e 32 nuk e bashkoi dot Partinë Demokratike. Për të festuar themelimin, Sali Berisha dhe Engeleda Libeja i zgjodhën të organizojnë aktivitetet të ndarë, duke treguar edhe një herë tjetër për përçarjen e thellë. Festa për grupin e Ali Bejait ishte paradite. Të pranishëm në këtë aktivitet u pan vetëm një grup i vogël deputetësh demokrat, ndërta Gazmend Bardhi, Flutura Açka, Agron Gjekmarkaj, Kreshnik Çollaku, si edhe ish student të dhjetorit. Në fjallën e ti, Engeleda Libeja i nuk la pasulmuar Berishën, duke akuzuar se po e përdor Partinë Demokratike për t'ju kundërvën perëndimit. Kthimi dhe njëherë nga vlerat e perëndimit dhe të demokracisë, unë besoj që janë vlera me cilat kur asnjëri dhe askush për asnjë interes në të shkuar në sopin apo të ardhmen nuk mund dhe nuk duhet dhe nuk duhet lejuar të bëj negociatë. Ndërsa Sali Berisha vendosi të festoj pasdite, në aktivitetin për 32 vjetorin e themelimit u bashkuan edhe aleati në opozit Ilir Meta, deputet të PD-s si edhe mbështetës të kësaj force politike.